25 vjetë pas, akoma nuk janë zbardhur krimet e luftës në Kosovë të kryera nga Serbia. Prokuroria Speciale Departamenti për Krim e Lufte, me marjen e kompetencave nga unmiku e uleksi në vitin 2018, kanë gritur 33 akt akuza që përfshin 89 persona për krim e lufte në Kosovë. Masakra e mejës, edu bravës, izbicës, staradranit, e rastet e tjera të krimeve, pritë të gjenë drejtësin pas akt akuzave të ngritura dhe pas arrestimit të të dyshuarve. gjykimet ka njësur. <të> Gavrilo Milosavlje veç zyrtari Burgut është shfaqur në gjykaci i dyshuar për krimet në masakrën e Dubravës në vitin 1999. Në akt akuzën e ngritur me 29 nëntor në të vitit 2023, thuhët se Milosavlje veç në cilësi të zyrtarit në Burgun e Dubravës në bashkryerje me personat të tjerë, kishtë aplikuar masa represive të vrasjes, rahjes, maltretimit, torturës, trajtimit në mnyur mizore dhe qënjërzore, daj të burgosurve të civil shqiptar. Abdullah Ramadan Tahiri, Gjok Hild Ndrecaj, Enver Bajram Tupali, Qamil Abaz Thaci. Brenda burgut të Dubravës u vëran 160 të burgosur shqiptar dhe u plagosën më shumë se 300 të tjerë. Hetimet për masakrën e mejës janë trashëguar nga misioni bashkimit evropian për sundim të ligjit në Kosovë e Ulex, që kishte hapur hetim në vitin 2013 kunder 18 personave. Ky rast u pranua nga prokuroria në vitin 2018. Prokuroret vendas e kanë vazhduar hetimin, duke e zgjeruar atë edhe për 35 personat të tjerë e numri total aktualisht është 53. Nga prokuroria speciale kanë deklaruar se jetimi ka vërtetuar se në periudhën 27 dhe 29 pril të vitit 1999, aty janë vrar 370 civil që nuk mërnin pjesë në luftime në momentin e vrasjes. Ata që mbetën gjallë kanë dëshmuar për masakrën e izbicës. Në gjukimin dajtë akuzuarit për krime lufte Muhamet Alidemaj. 47-të vjeqari Alidemaj undalua si i dyshuar, si pjesmarës në masakrën e izbicës, ku u vran 147 civil shqiptar. Dëshmitarët në gjukatën themelore në Prishtinë, në rastin masakra izbicës, kanë deklaruar si akuzuar i Alidemaj. Ka qenë priës i masakrës e izbicës. Gjukimin daj të akuzuarit po vazhdon në gjukaton themelore në Prishtin. Ndërsa në gjukimin për masakrën e Staradranit, në gjukat morën pjesë djetra të dëmtuar para të akuzuarit për krime lufte Ekrem Krem Ata kanë deklaruar se po kërkojnë drejtësi për personat e vrarë civil të nacionalitetit shqiptar nga policia sërbe me 8 maj të vitit 1999 në ekzekutimin e këtyre viktimave, morë i pies edhe Ekrem krem Bajroviç. Numri i vogëli prokurorve dhe mungesa e bashkëpunimit nga ana e Sërbis për trajtimin e rasteve të krimeve të luftës, po vazhdon të paracet problem në punën e prokurorisë speciale në luftën e viteve 98-99. Bi 13.000 civil besohët se janë vrarë në Kosovë, dërsa mirat të tjeri janë zhdukur. Të pa gjetur edhe sot e kësaj dite, beton bi 1.600 persona, shumica prej të cilve, shqiptar.